Këtë të shtunë, bashkia Shkodër është rikthyer sërish në urën e vjetër të punës. Punojësit kanë bërë riparimin emergjent të saj duke zëvendësuar të gjithë dhërrasat të cilët ishin dëmtuar më parë. Bashkia Shkodër në njoftimin për mediat bëri të ditur se për te kushteve të vështira atmosferike, si pasoj rreshjeve të dendura të shiut që kanë përfshirë territorin, vion punën për të përmbyllur ndërhyrjen në urën e vjetër të punës, duke bërë zëvendësimin e të gjithë rrasave të dëmtuara. Është një proces pune që do të kryhet brenda pak ditësh, duke shmangur kështu çdo incident të mundshëm apo rrezik që u kanosi qytetarëve të cilët lëvizin në këtë urë. Bashkia fton institucionet që kanë përgjegjësinë për mirëmbajtjen e saj të veprojnë duke kryer një ndërhyrje të plotë në gjithë elementët për të mos rrezikuar jetën e qytetarëve dhe që kjo vepër arti, monument kulture, të mos shkatrohet. Bashkia Shkodër deklaron se është e gatshme që të bashkëpunojmë me të gjithë organizmat pavarësisht se kjo urë është në pronësi apo në administrimin e saj. Ura e vjetër e Bunës prej javësh u bë temë debati mes bashkisë së drejtorisë rajonale të trashëgimisë kulturore, pasi zyrtarisht takon kësaj të fundit të ndërhyjnë objektet e trashëgimisë si organi specializuar për objekte të tilla.